Claudio, create another pirate spire! Nothing. Per se! Një nga kesh me ashash, po që se kisha lidhje fare una, unë si Claudio s'kisha lidhje, por aji që kisha unë problemet, që kisha share, do me thënë, që njëri unë e vetë dhe ma portosën, jo se ma... ma ngarkuan mua, në vëpë, si ta se më shqip. Qëtë qëfar moshe ishë në atë ko? Sa vjetë ishë në atë ko? Sa vjetë ishë në atë ko? Vëpë, që më ishë të vjetë, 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 në çfarë ndodhesh tani ti? Lodi, në çfarë ndodhesh tani? Në çfarë buku ndodhesh? Ka një jashtë kret. Në kret, ë? Po. Kote fundit, edhe sot, kote fundit, edhe sot, emri juaj qarkullohet në mediat vendase në Greqi dhe në mediat vendase në Shqipëri, që ju jeni dyshuar për vrasin e fundin e Nazi Mirni. Unë, ti mirë, ju mirë e kini, po e vërteta që ndonë që s'kam asiloj lidhje me këta. Asi një fësha, as kisha në një lidhje, asiloj nuk më lidhë asin gjë me këta. Me këta njërës. Po përse me ndoni juve, ju a bëjnë të gjë? Përse? Të gënjej, nuk e di. Është në një kokë e madhe në ambrapa. Mundohet të bëjt të tjo a gjëra, e që nuk më duke të ashtyshme, nuk e besoj. E, në pjaca, do me thënë, flitet e mërë tjetër, dikush tjetër e ka bërë. I ka bërë këto. I kishish në shëkeri e vetë. I ka në pasat ta me njeri tjetën. Por dikush do ketë vajt, do ketë folur. Dikush ka vajt, ka folur atje dhe ka të në emrin tim. Sepse, për ngjarjen që ka ndodhur, jo unë, dhe gjithë njerëzit plasin që është një emër tjetër. Është dikush tjetër. Që dhe policia i njef. Dhe njef një që kush është ai person. Por tjetër person flitet. Nuk flitet për Claudin. Po mirë. Tani. Po. Se si edhe te Claudi, policia nuk vjen asnjëherë kot një. Këtë jam i sigur. Nuk vjen asnjëherë kot. Okej. Okay. Vetëm kam se kam një besim se nga ajo që kam vajtu shumë në policia e Gavash, në kati 11, i thonë të mima antropoktonion, janë ata të mima dhe me thënë që është për vrasjet, është e mima të këtë tonë e janë për ta që vënë gjoba, që me pyqanet, që marin lek, do me thënë. E ata i di për njërë serioza, nuk janë... nuk janë well top. O, Claudi! Në pa, janë shumë zhjua. Claudi! Po, po. Ju thoni që policia e di autorin e vrasjes. Ku e di ti që e di policia? Nuk thash. Jo, jo, nuk e thash në të kuptim, nuk e di policia. Si? Po? Ja. Që ata si që njërë mua kam vajtë dhe në vëndet të tjera. Më do më besoj unë da njëse. Nuk kam pa... Parë... Se po ta marri ma shu policia i di gjitha që ndohin se kam dhe ata spionat e tyre. Nuk ta në gjellë vajqike. Është gjë logike, po nuk e shofë të arsyshme. Do me thënë, del të vëtlani në lajme atë po të emrin tim. Dalë më allë, si thua emrin tim tim, mirë burgu burgu, po më këtë një asëmëri. Pa pasu lidhje fare. Këto dy vratjet e në Azminit, lidhe me vratjet Briken Alilit, një personi nga Agio Pablo,
të Aristidi papa që uvra në Sepolja, edhe unë për të më abet, mëra një arqipilaka, që arqipilaka me i mati, gjitha arqipilakave, i është me i vjetëri, dhe po të të është, dhe më thëmë, ku fletë aia, më thëmë, fletë në rënë, nuk fletë kotë. Dhe me këtë arqipilaka që aji, Andoni Arabandinos, aji që nuk ka pas probleme. Ishtë drejtori i Burgut, eh? Ishtë drejtori i Burgut. Bravo! Nuk është drejtori, aji. Aji ka 20 vjetë në punë, dhe është drejtori, do më thëmë, pra shumë më tani është të tjesha qipilak në psikiatri, jo, aji. Por fjale ti është sragjida, është vullë. Fjale Andonit. Dhe zonin shumë njerës është zonin e në emrin tim. Nga jo që unë i shtetën ati do të të vrasë. O ty e thmit e tu. Pse më bronë ti këta njerës, do më thënë, që janë maskarenjë. A i ka detyrën e vetë, që e që filarë. Do më thënë, ja pa luft pa pasu nga intrigat e ati Arbër Bakos, ati që uvra në Kordalo, dhe nga intriga e disa purgacive të vjetër, që e mbajnë vetën për bura, po që po të shikosh anën e erët të tyre, janë super spiona, janë super papes, edhe këta kanë me fakte, me prova, me qarë të duhet shkjeva, edhin gjithë njërzia. Po të kam pritë të flëtë, asin disa të tjerë të duan të ngacërojnë edhe këshu ata përfitojnë. Janë nëlla, për shëmbu, të personi kishe lidhje me një burgazi që është me Isopja, ishe shokë të më burë. Që më bëhet për burimira i gjoja. Por e vërteta është maskarejnve, me të tilo apu që e mërë. Sepse nuk ka mundësi e vla, të vi policia mua këtu të mbrikon të prov. Pa pasur ake i, më kërin pasaj më thonë, arisi i pa pas, më thonë në mbrikin alizi, më thonë dhe këta të gjë. Okej, okay. Po ja në vend që i kam bërë unë, me ty jam dhe una. Por e vërteta është, edhe ti janë të do një Arabandinos ku i thash pardije, që këtu është mua, betim ata mua, lodim dhe mua. Unë vëtonën në zjarë për ty, dhe ja besën për ty, më thamë mua, që të kjo vratje nuk ke lidhje ti. E dy unë se kush është. E di dhe policia. Për Aristidi Papan. Që mua sot në Shqipëri, thonë është kë. Për Briken në Lilin. E tin shumë i se kush është, se kush e ka bërë, autorin. Sepse, do dhe më të bukë, për në tjetë, unë, me jemi miqë, respektojemi, shëkerje ti, më respektojnë të amëlla, dhe ku i të dojnë në një ndim, për në një lek, për në një gjë, më janë përgjigju, e një është respektua. Ta të më, kë, okej, pra punë, thonë, e të mund papën, atë djali që është në kurja një Roskoveci, që lidhe të qështja. Unë atë e ka pasur mikë ka gjvite, e njo. E nuk e të gjithu si lidhen këto gjera, si lidhen këta persona, këta zyrtar. Po policia që kur të bënde qikë detyrën më mirë, të dhe një seriosa ata të shumimës që janë përvrasje. Nuk janë karagjoza. Po të shëtim të jeshi sigur dua. Klodi, lën, ben peshkojnë, Klodi, Klodi, të kthemi te vrasja e fundit. Pse ta akuzojnë ty? Se ç'a fitimi kanë ata? Ç'a fitimi kanë ta akuzojnë pra Klodi? Jo, fitim s'kanë ata. Jo, s'kanë asë dhe fitimi dhe se besoj atë të kemë një natë me mua, të që intereson një, ata bëjnë dhe të tyrë në tyre. Por, nga e që unë kam namin, nga ngele i nami që ku më pënë në televizor në 2019,
më për reklam nga situatë nga një maçok më bën elefant, normale. Është mëse normale është pëtim që dhe ata do... Po mirë, si u bërë ti... Si u bërë ti kryetari bugjeve në Greqi? Si u bërë ti kryetari matës e bugjeve? Ndë me ti me i gjashin qytate, si ka mundësi? Ka që forti? Më bën me fjalë. Dhe po të qiko që realitetin, po të qiko që realitetin, së tim do t'i kinë mëndje. Ku që është realiteti? Po të qiko që... Ku që është realiteti? Realitetin që... Jam në botën time, që në kupsova dëmi në 2019-ën, që më shkatrua fare, nga psikologjia, nga gjitha anët, më nëzorën, të tjerë ishin edhe që i bëni maskaravëqet, unë dola qepja urdhërat, unë dola që bëja këtë dhe unë atë të gjitha unë. Kësë realiteti. Pra ju deklaroni që s'kini dorë në vrasin e fundit. Jo deklaroj, po jam i bindur 100%. O, shpëtim, unë ka tërë ato vrasi që më kanë këshu, si thonë, më kanë faturuar. Akuzuar. Më kanë faturuar. Zdo të më bënde mua tani, si të tuash, ku je akuzuar, je i gjëshuar për 10, për 20, për 30 vrasje, apo 50 vrasje, nga 50 u bën 52, ka ndonjë ndryshim. Sa e dënuar ti? Kloti, sa e dënuar faktikisht? Vite janë dënuar 18, kam dënime të tjera nga 10, nga 5, nga 2, më kuptonë dhe. Ka marrë dhe një Sofia, jam i treti person në gjithë Greqinë, që dënohem, për urdhër, i kreja unë kam dënë urdhërin. Por unë e di, se kur je për urdhërin, personi që kapet, është baza kryesore. Ti po të shikosh në gjykin tim se ti janë dënuar una, ti do të shmëndesh. Pra me të themi jam i treti person që jam dënuar për urdhër, përse se dënuar njeri dërë në sot. Kur personi sot, kam fol me filanin, që vajtë a bëra këta. Po mi, nuk kam fakte këta? Ti e dënuar pa fakte? Jo, fakte nuk ka. Jo, të pej... Në bezë dozit meri, shikoj, lezoj letrat. Fakti, shikoj që me të shëti u dënova unë. Unë jam dënuar me fjallën paradigmatiko. Do me tënë, më bëjnë mua apo vixi, do me tënë, më bëjnë në shqitë të temu që ja. Më bëjnë në... Shëmbull. Më të regojnë në vëndë. Shëmbull. Jo, përmbërë paradigmatiko, do të është fjalla të bëjnë shëmbull. Bravo, shëmbull. Po më bëjnë shëmbull. Mirë atë. Po, lirë të të vla shëmbull. Do më bëjnë shëmbull, më vla. Por apo ishe një. Gjetë dritot më ka tënë filani. Ma del goca e ti neve, ba, ai djetë i fise me person, dhe del goca të kërë po fise, asta e tërë, i thonë gocën, dhe në gjithë, me ka po fise me oltin, jo plodin, jo me oltin, jo olti, jo plodi, kush është plodi, kush është olti. Klodi? Në fundin, kjo ishte të shumë... Klodi, o të këthemi në vitet, e më pashën, je penduar për këto që ke bërë. Je penduar. Për qatë penduar? Për ato që kam bërë, po i vuaj. E ke menduar të lirosh? Dhe cëfar do të bësh kur lirosh?
Dhe që do bësh kur t'irohesh? Po që do bëj, që ma përtojnë, të kjoj një familje, që të do bëj ndosh më shumë, që kam të bëj më shumë. Kisnet, kur të dalë, në qëpë të dalë. Këtu të pakëtën, këtë disa shanse në jetë, dhe vërtet do me tënë, të gjithë bëjmë gabime, vazhë dhe se qa gabime është bënë dhe se si bënë.